Më është bashkuar për më shumë detaje rreth këtij materiali gazetare që ka përgatitur Elona Gjylme. Elona, mirëseerdhe. Mirëseerdhe. Pra, sikurse e dëgjuam, rreth 1 milion euro që janë shpërndarë nga qeveria këtë vit për komunitetet fetare janë të pamjaftueshme. Përse, cilat janë shpenzimet, le themi, e një komuniteti fetar që nuk mjaftojnë? Si që thanë dhe zotri klerikët, bëhet fjalë për shpërndarje ndihmash për të varfrit, për ndërtim objekte shkulti, rekonstruksion objekte shkulti. Pra, janë shumë shpenzime, përfshirë dhe për administratën, të cilat e bëjnë të mjaftueshëm këtë fond prej 1 milion euro, pra për 4 komunitete fetare. Çka do të thotë që ndahet me syre. Pra, e kuptoj. Por dhe cili është burimi alternativ atëre? Janë dhurimet, kryesisht dhurimet, sipas si komunitetit musliman, ashtu ati katolik, ashtu dhe ati ortodoks, janë shumë organizata të cilat të dhurojnë, janë organizata të kontroluara, të certifikuara, janë shtete që dhurojnë, por edhe bamirës të cilët duan të ndërtojnë objekte të caktuara dhe komunitetet dorëzojnë pranë këtyre organizatave apo njerëzve që kanë para, dorëzojnë projektet dhe financohen. Por objekti ose mënyra alternative që po i përshtaten ekonomisë së tregut është pikërisht shfrytëzimi i pronave që kanë, është një numër shumë i vogël i pronave që u është kthyer nga shteti, por sidoqoftë edhe ai fond i vogël pronash po shfrytëzohet, po jepen me qira si nga të gjithë komunitetet fetare, po jepen. Pra dhe këto po e përdorin le të themi si një mënyrë për financimi, për të thithur para, po. Por kisha ortodokse e bëri të qartë që po e çon përtej mënyrën e financimit, po financon energji, përveç heceve do financoj dhe energjinë diellore, pra panelet diellore, çka do të thotë që po tenton të ketë një lloj pavarësie që të mos varet totalisht qoftë nga dhurimet, qoftë dhe nga vullneti i gjykatave për të kthyer pronat. Po, kisha edhe një pyetje Elona, për te nuk e di nëse ke informacion. Pra, 1 milion euro është një buxhet i përcaktuar që ka ndryshuar vit pas viti dhe kjo ka qenë gjithmonë mënyra e komuniteteve fetare, pra dhuruesit, të gjitha ato që ti përmende, një mënyrë për të gjetur financim, pra kështu ka funksionuar, le të themi? Kështu ka funksionuar, Bruna. Shteti në 2009 të miratoi një ligj që në mënyrë morale, me këtë fond të vogël, të dëmshpërblente atë që bëri regjimi komunist ndaj komuniteteve fetare, përveç marrjes së pronave dhe vrasjeve që, dhe internimeve që është bërë klerit. Pra që për 67-ës deri në 90-ën, në Shqipëri feja ishte e ndaluar. Dhe në 2009-ën e në vazhdim, fondi ka qenë pothuajse i pandryshuar, rreth 1 milion euro, dhe gjithnjë ka ngritur shqetësim komunitetet fetare që është i pamjaftueshëm. Megjithatë, mbetet në vullnetin e shtetit nëse do të arris, por shqetësimi kryesor e kanë në kthimin e pronave, pasi sipas tyre, të gjithë komunitetet. Nëse u kthehen pronat, që pjesa më e madhe, rreth 70% nuk është kthyer, nëse u kthehen pronat, nuk ka nevojë fare për këtë ndihmë të shtetit. Heqja e TVSH-s për të ndërtuar kisha ose xhamia merren materiale ndërtimi dhe paguajnë TVSH. Çka sipas tyre është një paguajnë një fond goxha më të lartë në këto shpenzime, në tatime, se sa fondi që jep shteti. Pra kërkojnë pikërisht këtë gjë. Pra një lloj lehtësie, të paktën, që të hiqen këto. Nga kisha katolike u kërkonte që të hiqet tatimi për dhuruese, të ndiqet shembulli i vendeve të tjera europiane që kush dhuron përjashtohet nga një farë tatimi. Pra janë këto kërkesa që sipas tyre do e bënin më të lehtë punën e shtetit dhe mos detyroni komunitetet fetare të shtrinin dorën. Qartë. Elona, faleminderit për detaj dhe faleminderit për këto tema të mprehta dhe që kanë nevojë sigurisht për hapësirë mediatike dhe për t'u trajtuar.